se kam me ty me Jonida Liçkolli, Lej Kraja, Elios Shulje. Çdo të enjte në orën 18 në Top Albani Radio. Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në Se kam me ty. Hey, hudrat i keni marrë me vete? Ua, jo, e harrova sot. Unë hudrat, kristalet, ndaj vjen një aromë këtu në studio, e kam fajnë unë. Ka bërë një mix xhaxhishi, Lej Kraja në Top Albania Radio. Po nisim kështu programin për sot. Minjëherë do doja të prezantoja opinionisten e ditës së sotme. Kam nderin dhe kënaqësinë të kemi në studion e Top Radios Tefta Radin, mirë se vjen e dashur. Sot do të kesh rolin e opinionistes, e cila jo vetëm që do të përgjigjet për temën, por do të ketë dhe një peshë kryesore në këtë program. Përshëndetje, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Përshëndetje të gjithëve dëgjues të Top Albania Radio. Mirë se keni ardhur në Nuk e kam me ty, në emisionin e pasdrekës sot me. Është vërtet kënaqësi vajza që jem këtu me ju. Shumë në formë dukesh në fakt. Faleminderit, më mban të re emigrimi, Australia bën të vetën, por gjithmonë jeta. Zonja Tefta, po. Mos keni ka përdir pak grillon? Jo. E sportit apo? Nuk apo më duket mua. Unë me grillon bajm kujtime shumë të mira. Ishin ato. Po si ke qenë jeta në Australi? Çfarë bën? Mirë, di të them që një ditë normale për ty. Një ditë normale për mua ndej është të dal, shikoj Big Brother. Më pëlqen dhe mua Big Brother. Kush të pëlqen Big Brother? Duhet të mendoj pak. Valbona Mema me siguri apo po, jo? Po, sepse ka punuar me Rozanën, Rozin tim të shtrenjtë, prandaj gjithmonë Valbona është aty me ne, është mikesh, është por do të veçonja këtë djalin, këtë djalin. Luizin apo jo? Jo, Shkotranin. Bjordin, për arsye. Zonja Tefta, të komplimentoj me gjithë zemër. Je vetmja që ke vënë re që Bjordi është aty. Shumë faleminderit, e kam vënë re sepse është i qetë, prandaj. Edhe unë natyrat e zhurmshme se dhe mosha bën të vetën nuk e toleroj, nuk gjithsesi lejoni të përshëndes pak mbesat e mia. Rozanën, Andetën, i duam fort edhe i përshëndesim edhe ne këtu në studio. Rozi dhe Andeta, zonja Tefta, faleminderit që do jesh pjesë e programit. Do të kemi një temë shumë të bukur sot. Do të flasim për çifte, për gjëra, për dashuri, për udhëtime, për gjithçka që ka të bëjë sporte të ndryshme me jetën në çift. Vajzat ju pyes pak me qenëse jeni sot këtu. Jeni të martuara, të fejuara? Asnjë vetë nuk e din. Ti nuk e, po ti tjetër? Fol për veten Lej, unë e di shumë mirë, po? Jam shumë e martuar, jam me dy fëmijë, po? Dhe nuk kam sy për tjetër njeri, okay. E bëra edhe si poezi, Mirë, okej, okay, përsa i përket këshillave, pra Junida do të drejtohemi tek ti. Po, do të kemi edhe një prej emrave më të njohur të futbollit shqiptar dhe jo vetëm, sepse është shumë i famshëm edhe jashtë kufive dhe jashtë territorit shqiptar. Kudo që shkel është i famshëm. Do të na japë edhe ai mendimin e tij pas pak në radio, por gjithsesi, sapo kemi nisur programin, kështu që kemi ende minuta. Ende minuta në dispozicion për të folur, për të qeshur, për të prezantuar temën. Zgjoll, sepse vetëm kemi filluar zjarrin këtu. Po, jemi. Gatë të mos të kemi hequr pak nga orari juaj i gjumit. E gjegot. Jo, po duke qenë se kam ardhur nga Australia, nuk i përshtatet me orarin. Është normale. Si i thon andej, it is hard to wake up. Po. Lejta kupton sepse jet lagged. Sa po vjen nga Amerika, është si e trullosur edhe një 3 ditë. Un jam gjithmonë e trullosur, kështu që duhet të jesh virgjëresha në horoskop prandaj. Zoti mat. Jemi gjithmonë se kam ty, se kam me ty, vetëm me ju nuk e kemi, kështu që relaksoni, kudo që jeni, në timon, duke bërë një vrap të lezetshme, duke përgati për vrap të lezetshme. Çfarë është vrap të lezetshme? Ti bërë ndonjëherë vrap? Kjo spikeri e re është e përgatitur apo jo? Kjo spikeri e re, prandaj është kaq e veçantë. Se bën vrap të lezetshme. Yes, zonja Tefta. Nuk ka vrap të lezetshme? Në kohën time kishin zbore dhe. Nuk kishin vrap të lezetshme, por gjithsesi me rëndësi është që të pak të ndjerë sistem dhe ne. Oke, ecje të lezetshme. Ecje të lezetshme. Më pëlqen shumë që updatohesh edhe me të reja të fundit sa i përket sportit. Gjithmonë. Zonja Tefta, sepse në këto momente do të kemi një futbollist më in për momentin, më në formë, më të talentuar.
E gjen ku dot? Më të komentuar, zonja Tefta? Veli Rada. E gjete, fix. Kush? Alo, përshëndetje. Endri Çekiçi, welcome, nëse kam me ty. Përshëndetje, përshëndetje. Ladies and gentlemen, Endri Çekiçi në Top Albania Radio. Gjithë njënë, Endri, tashmë. Sepse je një super talent. Nuk e di po e kalon një formë super të mirë, 13 ndeshje me Konjasporin, 8 herë titullar, 2 gola të shënuar, më duket është momenti yt. Gaboj? Po, tem të drejtën, po kalon një moment vërtet mirë, pavarësisht se në fillim të sezonit kam patur disa dëmtime dhe i humba dhe ndeshjet me kombëtaren, por besoj se tani jam kthyer në formën më të mirë dhe Pret një ftesë nga trajneri i kombëtarës Silvinho. Ke patur komunikimet, na jep ca detaje. Jo, deri në këtë moment të drejtën s'kam patur asnjë kontakt me trajnerin, por besoj se në ndeshjet e marsit do njihemi dhe do shohim gjithçka. Do të shohim sepse realisht këtu në Top Albania Radio, që ta dish, është një vend i marr, kështu që çdo njerëz që shkel këtu merr një lajm pozitiv. Merr një lajm pozitiv gjithmonë. Duke qenë se kjo është intervista jote e parë apo jo në Top Albania Radio, ne sigurisht do të jemi ogur shumë i mbar, por fillimisht do të falenderojmë një herë me zemër që pranove të jesh pjesë e programit sot dhe urojmë edhe ne që Endri të jetë ogur i mbar për programin, se është puntata e parë. Endri, faleminderit dhe ju për ftesën. Si ke kaluar këtë ditë? Si po të shkon e gjithë situata, jo vetëm fizike, por edhe emocionale, sentimentale. Lej. Alo, Endri, përshëndetje. Ju flet Tefta Radi, speaker e vjetër e Radio Tiranës, po sot jemi ftuar speciale. Është beqar ky? Beqari Endri? Complicated. Endri, qenë kemi në të njëjtën anije. Pra, mbesa ime nuk, do më thënë, mbesën mos t'ja jap këti. Ja, ruaje për dikë tjetër. Nuk i tjetë, rezervoje sepse Endri është shumë i kërkuar nga femrat. Vërtet? Më thënë është nga emrat më të lakuar, ku do që shkel. Në Kroaci, Endri, je i kërkuar, ku do në Turqi. Së di, ke një sukses ti. Momentalisht e drejtën jam i fokusuar, kemi kërkuar tek pjesa e futbollit, kjo është gjë më e rëndësishme. Dhe kam përshtypjen që je në fakt, je një ndër emrat më të përfolur sa i përket futbollit, jo vetëm brenda Shqipërisë, po edhe jashtë, unë thash në kryeterës. Por në fushën e futbollit, më e privilegjuara në këtë panel është Lei Kraxha. Kështu që do t'i bëj këtë pyetje teknike, për sa i përket okay brezit tuaj, thon Tefta, që brezi i Endrit është më i talentuar. Vërtet? Dhe deri ti ku konsiston Endrija, sepse kemi lojtarë dhe kombëtarje që luajnë në Serina, të skuadrat më elitare. Ti si mendon, kush është më i talentuari përveç teje? Duke lënë me një anë Endri Çekiçin, si ti ndër talentuarit. Tem të drejtën, brezi jon ka patur shumë lojtarë talentuar, ka qenë Manaj, Bare, Kelaçin, Ramadan, gjithë janë sot pjesë kombëtare, Seferi, Abaze, janë gjithë lojtarë që kanë qenë pjesë kombëtare dhe vazhdojnë të jenë. Kështu që nuk mund të gjesh një kush është më i talentuari, por nga i brez ka shumë lojtarë që kanë. Po duke krahasuar me babain tuaj, brezi babait, duke qenë që ke patur një legjendar për baba, sa e vështirë ka qenë pengesë në karrierën tënde, të kanë ndihmuar, ka qenë presion. Unë e kam thënë gjithmonë që babai ka qenë shkysa më e madhe për mua dhe ka qenë ai gjithmonë që më këshillon edhe në momentet që unë isha mirë dhe në momentet që unë isha keq dhe ka qenë shtylla ime mbështetëse gjithmonë. Endri të vazhdo, zonja Tefta. Endri, të pyes pak në kohën tonë kur alo? Është aty është. Fol. Në kohën tonë djemt apo sportistët njiheshin për dashurinë që kishin për manovrimin e topit. Sot për çfarë njihen ju artistët e rinj, futbollistët e rinj, djemt e rinj, Endri? Në mund t'ju pyes? Besoj edhe ne vazhdon tradita e njëjtë në atë kohë. Pra dhe ju e doni topin. Nuk ka ndryshuar absolutisht asgjë. Endri, si je me programe televizive? Ndjek, sheh televizion? Shumë pak, kur gjej pak kohë, patjetër që shoh. Ke ndonjë program të preferuar në Top Channel gjithmonë? Po, në këto momente, të themi drejtën,
duam, s'duam, besojse Big Brother. Po, është mëngjes drejt dark, tema e ditës për gjithë shqiptarët. Kam ndjekur emisione të ndryshme nga Top Channel. S'ke ndonjë të preferuar, domethënë pos Big Brotherit ose Big Brother mund të jetë. Tani, domethënë edhe Fan Clubin besoj e shikon, ëh, rregullisht. Po, gjej kohë edhe e shoh në Fan Club. Basi është në stërvitje Jonida, se futbollistët edhe ditën e diel stërviten. Të të ndihmoj pak Endri, kupton të ti pak ndërshtetje. Unë marr përgjigjen, e shikon, e shikon. Tani, është një tashëtem ose një thënie që kanë për futbollistët. Kemi një temë në fakt. Për futbollistët që thonë që është mirë të martohen herët sepse janë më të fokusuar për sa i përket suksesit në karrierë. Ti si mendon, qëndron kjo? Eros Gresta së fundmi është martuar. Po, nuk e di, besoj se kjo është diçka personale dhe varet kur ti gjen njerin e dur, pse jo. Do më thënë nuk ka të bëj mosha. Në fakt, ne po trajtojmë edhe një temë, Endri. Të falenderoj njerë që je kaq sportiv, jo vetëm në jetën të ndërale, por edhe për mënyrën e kësa interviste e cila me sa duket do tjetë jo vetëm e para në Top Albania Radio. Kam përshtypjen që do t'jeshim jo pritur edhe herë të tjera. Po trajtojmë një temë. Janë disa terapi të ëmbla, leti quajmë kështu, apo disa gjëra të vogla që studiuesit thonë që i kanë qiftet që janë të lumtur. Edhe me që të kemi këtu, sa më po të përfshim edhe sa i përket temës. Cilat janë këto gjëra të vogla që ti mendon se qiftet duhet të bëjnë me njëri tjetrin për të qenë sa më të lumtur edhe sa më që lidhja të jetë vazhdoj gjatë edhe të jetë sa më e mirë mes të dyve. Disa prej pikave janë respekti, koha bashk, por edhe koha veç. Po, normalisht po, se cili ka nevojë edhe për atë hapësirën personale, edhe për që të kalojnë shumë kohë bashkë. Vlerësimi po ashtu është diçka e tillë, pra dhënia e komplimentave, dhuratat, lulet, her pas here, ti e ke këto në natyrë? Po, besoj se po. Ti... Një djalë romantik. Është romantik është Endri. Me sa kemi dëgjuar je një djalë romantik, i talentuar, i ke të gjitha. Ti je një full package. Po, pas keni dëgjuar ju këtë, por po tani lexojmë ne, lexojmë. Edhe ose jo Endri, kështu që e njeh tipin tënd. Mua më duhet të je i talentuar me vërtet. Unë dua të bëj një ndërhyrje të vogël, por në kohën time ishte dashuria. Dashuria, vetëm për dashurinë fletim. Si, po flasim për futboll, zonja Tefta. Një moment që lutem. Si e ka emrin djali? Ja, Rova. Djesa, Mosha, më të vetën, Endria. Endri! Do t'i thuash Teftës tani, se jemi tanë, të bëm krushqi. Qfar është dashuria për ty? Ua, ja pyet e pra njëherë, Tefta, i ke pirë ilaçet e sklerozës. Për futbolin, Tefta, tani. Jo, për futbolin, dashuria. Qfar është dashuria, Endri, për juve, si futbolist? Endri, shumë djes, Tefta... Nuk që nga zjuar mirë sot. Endri, ok, kemi dëgjuar. Themi të karjera. Themi të karjera. Kemi dëgjuar një zog me ka thënë ose shumë zogj që ti do ndrosh skuadër. Ku do të shohim së shpejti? Dhe a je ti si Ronaldo që do zgjedhi? Është një pyetje që dhe unë s'mund të këtë një përgjigje, sepse është kod transferimesh, është janar. Dhe besoj se dhe në fund janari që do mbyllen transferimet, do të ketë spekulime. Ka disa interesime nga skuadrat ndryshme, por për momentin jam lojtar i Konjasporit dhe do doja që ta respektoja këtë gjë në momentin që kjo do ndryshoj. A ke një skuadër ti, le ta quajmë të ëndrave të tua, që beson që në një të ardhme do të kishe vërtet shumë dëshirë të luaj aty? Nuk mund të kem një skuadër fikse, por normalisht ëndra ime ka qenë gjithmonë që të jem pjesë e 5 kampionateve kryesorë në Europë. Itali, Angli... Po, Francë, Gjermani ose Spanjë, nga këto po. Endri, kujt ja dedikon... Dashurin prap? Jo, golat. Kur bëni gola, kujt i shkoni si dedurim? Leila, kusht juve pushoni, duat pyes pak Endrin. Leila, sot është bërë avokatja Endri. Duat të ndimoj Endrin, sepse janë në anën e Endri, përsa i përket talentin. Përsa mosha e madhe do të di dashurin, pra do më thënë dedikimin. Endri, kujt ja dedikoni golin me dashurin? Me dashuri me rë. Babit, mamit. Mamit me më, po. Alo? Po, mami me ka emër Monda, kështu që me më. Okej, super. Pra gërmamë shkon në familje, po. Një pyetje tjetër, Indri. Kemi parë një mace që qarkullon kudo në Instagram. Ti ki mace?
Jo, s'ka mace. Okej, okay, sikur e kam parë në storyn ton që ki postuar mace apo gaboj? Dhe jo, këtë marrë sa për story. Unë nuk kam mace, kështu që asnjë, as qen, as mace, as gjë. Kam një qen. Se tani që nuk e ke aso kol, si kalleshin me kësë shoqërosh, ku del, si e ke një ditë normale në Turqi? Po, e vërtet, që kur shkoj të kalleshi, jam pak vetë dhe mërzitem do njerë, por vinë miqtë e minë do njerë, shokët, familja, me zymerin. Ja, ku është Stambolli, a? Stambolli afër është. Është shumë afër. Do një objektiv tjetër, Endri? So, on do t'i bëj këto pyetje profesionale, nuk do t'nga cmoj ka shumë. Jo, mi ne po flasim... Neve po flasim për dashurin, po flasim për njëzit. Po t'i të si ka ngell sa hati aty. Momentalisht, si që thash, fokusim është veç të servitem dhe të përmirsohem, të qëfar ndodhë pasaj dhe të qoj. Endri, tefta do t'bëj një pyetje, të të pyes pak për pushime, sepse të gjithi duan pushimet, apo jo, nësa po kemi njësur aktivitetin e rinë pun, por ideja është që pushimet e duan plazh me rër apo plazh pa rër? Me palma, pa palma. Qëfar pyetje, moj tefta. Plazh me shazlon apo nudo? Më le si... pa fjal, tefta. Si funksion, kërkojnë dje Endri, po dhe mosha të ndë vetën, kam ko pa folur me një sportist me tjil, të tjil, më talentuar të... Dhe marë personale me teftan. Tefta nuk e faj. Tefta nuk e di qëfar pas ka sot. Ne të falenderojmë shumë. Endri, ne jemi fans këtu, nuk e di për teftën, ne jemi shumë fans e drejta, po. Tefta, tefta, djemë të rinjë, suportojnë gjithë mongë, shtu që... Një tifo për Endri që kishin kur do që të luaj. Tefta sot ka një rol. Dhe do të ndjekim më shumë dashuri kur të vish të luash me kombëtaren, për sëri. Shumë falemderit. Endri, gjithë të mirat, shumë suksese në karierën tënde, edhe... Të shkëlqes sa më shumë. Të falenderojmë me gjithë zemër që në këtë puntat të parë zgjodhe që të ishe pjesë se kam me ty. Lejom ni t'i bëj një bekim djalit, Endri, Tefta Radi të përshëndet, uroj vërtet më të mirat për ty dhe sa më shumë një vit të mbar me shumë suksese, ta themi me shpirt këtë, sepse unë erdha për të lënë stafetën tek vajzat, por nuk mund të lija pa folur dhe me ty të kujtoj rinin time. Faleminderit edhe gjithë të mirat. Faleminderit. Faleminderit. Gjithë të mirat, shumë suksese.